Ndër të paktat që i shpëtuan shkatrimit në ish kombinatin metalurgjik pas viteve 90, uzina e çelikut dhe petzimit, vijojtë ishte funksionale, por me një teknologji të vjetër. Ndryshimet pasuan pas marrjes nga firma turke Kurum, duke bërë që sot pas shumë vitesh të ndryshoj faqe. Mes punëtorve ka nga ata që pas më shumë se 30 viteve punë në industrinë e rëndë, din ta bëjnë mirë dallimin midis kushteve të punës në sistemin komunist dhe sot që drejtohet nga Kurum. Si u kam 24 vjet që punoj në petësim. Ba kam qenë që në kohën e Everhoxh, kur e thot, dy sistemet, por tash faktikisht që kur ka arë firma Kurum, ka shumë ndryshime. Që kur erdhe në fillim, bane një investime, edhe trajtimin e punëtorve, edhe s'qeta, për të gjitha gjana ka është për mua është nga firmat ma të rregullta. Ja punoj s'tu prej në rrëtë 9 vjetësh, kushtet nuk janë të qia, janë të knajshme, u ndalon punët, të ndaloj se s'bon, sepse ka rëzikje. Edhe i diçka që dhe parosh, duhet ndaloj puna komplet. Grupi Xhirimit i Ora News ka parë nga afër jo vetëm kushte teknike të punëtorëve, por edhe teknologjinë avancuar që aplikohet. Drejtori i repartit të petzimit, Erion Brega, si shpjegon se teknologjia krahasohet me atë të vendeve të zhvilluara. Të tëra materialet e sigurimit teknik i kanë punëtorët, edhe çdo një periodik të shkurt këto i ndrojnë. Shumë pak punë krahu edhe punëtorëve ka këtu, vetëm përgatitje materialeve. Thjesht mund të them që këtu puna vetëm vëzhgohet, vetëm ndiqet. Puna vazhdon automatikisht. Edhe mund të them nga ana teknike dhe teknologjike që ka arritur Kurumi që e ka sjell këtu, krahasim me Europën dhe në Turqi sa që kam parë dhe kemi punuar neve, i kemi kushtet më të mira. Kompania Kurum, që sot numëron rreth 800 punonjës, shihet si një mundësi e mirë punësimi për qytetarëve Elbasanës.